Ok, çuna dhe goca të përsëri një re, ok, sot do lozim prap me AK-117 mitike, e di që nuk e kam shiu shumë, unë se ngra të bo vetëm video. Nuk ka problem çuna, për ju po e bëj videon, ta shikoni ju kënaqeni, je, nuk ka rëndësi se sa e gëzoj unë AK-117 mitike, madje e mbaj dhe kujtim në kanal, kur del videoja. Dhe thash që është videoja e fundit që dal me AK-117 mitike që luaj. Edhe je, ta shikoni edhe një herë për herë të fundit se është loja e fundit që do e shikoni. Me AK-117 mitike, je. S'di ça të them me gabish, kam bërë, kam bërë qef. Gjithmonë kur futem Call of Duty çuna, marr këto kutit njëherë dhe pastaj bëj video me ju, kënaqem, yeah. Ok, let's go. Le të lozim dhe një lojë. Është loja e fundit që do ta bëj për këto kutit, edhe loja e fundit që do lozim me 117. Ok, let's go. Nëse harrova do na bëj 30 CP. Do jua tregoj, sepse nuk harroj. Hapet video mutit. Mos o, mos, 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 mos. Do t'i ftoj të legjeni ama të të ty se vetëm për ty është bota. Ti di mutit. O, dika ku, ka në. Okej, okej, okej. Hostile hunter killer drone inbound. Okej, okej, okej. Që të fiste të ky vëllami që që mund. Nuk ka një lojë tjetër për mos ka një lojë tjetër. Nuk ka ka që lojë tjetër fitova unë jo për ty. Jo për Hostile stealth Nuk ky dena mbrapa valla, sa nuk di është ky valla. Që nuk di me lozë valla. Okej. Okej, se një goca super, fare pavarësisht që unë po nuk intereson, nuk do shikoj këto fytyrat e këtij se ky nuk bësh apo. Ky dena mbrapa, kështu që sa ti them unë këtij, ti them pro. Super. Okej, let's go. Të tregoj ato CP-t që i mora. Priority tasking failure. Return to base. Let's go, okej, okej, okej. Me hap dhe këtë kutin, çuna. Okej, thank you. Okej, tre mitike, yes. Thank you, God. Thank you. Okej, 299 për një e marr 300. Pavarësisht, unë çuna që unë nuk do e marr kurrë në ëndër këtë 117-ën, po gjithsesi. Ja, çuna ka marrë dhe 30 CP. 30 CP. Siç e shikoni, ja të futemi edhe te shopi, një sekond. Jo këtu. Edhe te shopi, këtu mund blesh gjona. Një sekond këtu, harxhon 8 CP. Në të thënë, po marrë me do. Unë çuna dua t'i harxhoj CP-t kështu në mënyrë të thjeshtë, jo t'i harxhoj direkt e vau kështu me 20 CP për një spin. Dua t'i harxhoj kështu çuna, pavarësisht që këto nuk janë gjëra legjendare, mitike kështu, janë epike më shumë. Je do do i harxhoj kështu, do qoftë se ndër në një punë tjetër me CP. Ja, ndoshta këtë e marr, ndoshta këtë e marr, mund të bëj një spin. Në një spin do e hapim bashkë çuna, do të thënë qoftë se do e marrim. Edhe je. Vica të më. Shikojeni edhe njëherë të duart e mia këta të MP17. Ka ardhe sezoni i ri, çuna, harrova t'ju thoja, je. Do dalin video shumë bukura. Okej, çuna dhe goca, shpresoj të pëlqej kjo video, mos harroni të bëni like, comment, subscribe dhe je, shihemi dhe radhës. Bye bye.